Është viti 12 qytërinë të Carabregut në ditën e dëshmorëve të kësajane organizojnë aksion vullnetar për dhurimin e gjakut. Këtë radhë aksionit ju bashkuan edhe shumë mërgjimtar. E ndi vetën shumë krenoj që ka mundësi me dhonë gjak për krejtë Kosovën, për gjithë shqiptarët. Ku marë për Zvicre ekstra për me dhuru gjak për ata që ka nevoj. Unë ku marë nga Austria për me dhuru gjak për një bashku këti aksionit. Fshatit Carabregut. Jem në mesin e bashkëfshatarëve, këtu bashkëfshatarëve të mi, jem shumë i kënaqur. Nuk është hera e parë, kam dhënë edhe më herët, kështu që çdo gjë ka shkon rregull, ndihna shumë mirë. Kisha apeluar edhe të të tjera femra të vinë, dhurojnë gjak se me të vërtetë ja vlen, me shpëtu jetë. Na po dhurojmë gjak për pacientat që kanë nevojë në centrën kombëtare për transfuzionin e gjakut. Është shumë rëndësishme për dhurues. Ata që kanë shëndet e mirë të dhurojnë gjak, sepse si që dim, spitalet tona kanë çdo ditë nevojë. Është një aksion i kushtrimit, ku përveç fshatit tonë, tu marrin pjesë edhe shumica e fshatra për rreth, edhe jemi shumë të kënaqur me përgjegjen e vullnetarëve për me dhuru gjak në të mirë njerëzve nevojë. Sipas organizatorëve, këtë vit në Carabreg mbi 250 vullnetarë dhuruan gjak.